Duke filluar nga shtatori, kur hapen edhe thirrjet e reja në kuadër të mobiliteteve nga programi Erasmus Plus, Universiteti i Gjirokastrës ka mundësi të aplikoj vetë përthithjen e fondeve për mobilitete. Kjo e drejtë i jepet me përfitimin e certifikatës Erasmus Charter për arsimin e lartë për periudhën 2021-2027. Por çfarë rëndësie do të ketë për universitetin? Në këtë kuadër, ne do ta kemi më të lehtë që të shkëmbejmë eksperienca me universitetet partnere, të ekspozojmë ndaj kulturave të tjera, të përmirësojmë cilësin e të folurit të gjuhës angleze dhe gjitha këto do të kontribuojnë në përmirësimin e kurikulave tona, në përmirësimin e ofrimit të shërbimeve, sa i takon mësimdhënies, kërkimit shkencor dhe misionit të tretë të universiteteve që do të thotë, ne do të përgatisim profesionist të zotë për kërkesat e tregut global të punës. Ishte fillimi 2024-s, kur nga zyra e marrëdhënieve me jashtë dhe kërkimit shkencor u aplikua për marrjen e kësaj certifikate, e cila sipas shefes së zyrës së marrëdhënieve me jashtë dhe kërkimit shkencor Irma Gjulleshi, do të dëshmonte cilësin në zbatimin e marrëveshjeve dypalshe ose shumëpalshe midis institucioneve shqiptare dhe atyre të huaja, zbatimin e projekteve për ndërtimin e kapaciteteve ose të mobiliteteve, cilësin e ofrimit të shërbimit ndaj stafit dhe studentve para, gjatë dhe pas periudës së mobiliteteve, vizibilitetin e këtyre aktiviteteve e të tjerë. Universiteti Gjirokastrës është prej 7 vitesh pjesë e programit Erasmus Plus, që prej 2021-shi deri në 2023-shin numërohen të kenë përjetuar këtë eksperiencë duke marrë pjesë rreth 40 studentë të Universitetit e Qeremçabej. Pa ashtu pjesë e programeve të shkëmbimit gjatë kësaj periudhe janë bërë edhe pedagogët, numri të cilëve shkon në 50. Universiteti Gjirokastrës në kuadër të këtyre marrëveshjeve prit gjithashtu studentë dhe pedagogë të huaj.